Përshëndetje miqtë të nderuar. Në qytetin piktoreske Eschborn në afërsi të Frankfurtit në Gjermani, është bërë promovimi i librit më të ri të akademik Mark Krasniqit, Kujtime e përjetime. Ky manifestim kulturor letrar është mbajtur me organizimin e konsulatës së Republikës së Kosovës në Frankfurt, lidhjes shqiptare në botë dhe shoqatës studentore Arbëria në Frankfurt. Promovimi i librit të akademik Mark Krasniqit, Kujtime e përjetime, ka zgjuar kërshëri në mesin e bashkëdhëtarëve. Pjesëmarrja masive dashamirëve të librit ka nderuar akademik Krasniqin si dhe ka madhështuar evenimentin letrar. Për më shumë ju ftoj të mësoni nga reportazhi në vijim. Në qytetin piktoreske Eschborn afër Frankfurtit në Gjermani, është bërë promovim i librit më të ri të akademik Mark Krasniqit, Kujtime dhe përjetime. Ky manifestim kulturor letrar është mbajtur me organizimin e konsulatës së Republikës së Kosovës në Frankfurt, lidhjes shqiptare në botë dhe shoqatës studentore Arbëria në Frankfurt. Promovimi i librit të akademik Mark Krasniqit, Kujtime e përjetime, kishte tubuar personalitetet më të njohura si maestro Gjelosh Gjoka, Suzana Grëvalla e të tjerë. Astrid Zemaj, konsul i Republikës së Kosovës në Frankfurt, në fjalën përshëndetse ka theksuar. Dikur në shkollën fillore, asnjëherë në librin e ndaluar, posta porositur, nuk e kisha pasur ndërmend, nuk me kishte vajtur mendja se një ditë do t'jem ne, rinia arshme Kosovës, që do t'a kemi nderin që postën e porositur mos t'a ndalojmë, por t'a sjellim në mesin tonë. Prandaj, në emër të institucionit të cilën e drejtoj, në emër të ambasadës e Republikës e Kosovës dhe konsulatës këtu në Frankfurt, Ministrisë e Punëve të Jashtme, ju dëshiroj mirë se ardhje, ju dëshiroj një jetë të shëndosh, sepse një jetë të gjatë dhe të lumtur, u bafsh 100 vjetë, nuk do ta themi më, sepse ne besojmë që ti do t'i kalosh 100 vjet. Po ashtu u pajtuam një zëri që në mesin ton shoqata e cila vepron që 3 vite këtu në Frankfurt, Unioni Studentëve Shqiptar në Gjermani, shoqata Arbëria, do të jetë ajo që profesor Mark Krasniqi ne na ka ndëru dhe na ka mësu që rrugën e tyre, jetën e tyre të jetuar ndershëm në emër të adhëllt, t'u alem trashëgim edhe gjenerata të treja, prandaj unë i përshëndes në emën tuaj, fillimisht akademikët të nderuar, studentët shqiptarë në Gjermani. Zonja dhe zotri, gjithë të cilin prej jush, do t'ju përshëndesja me emër, por më lejoni që në emër gjithë sakrificës kombëtare në Kosovë dhe në Shqipëri, ta përshëndes simbolin e qendresës kombëtare, bashkëshorten e Jusuf Gërvallës, Suzana Gërvalla dhe vajzën Doniken. Profesori ndëruar para luftës dhe gjatë luftës shkruan të vjersha patriotike, që ishin nxitje, thirrje dhe kushtrim, që ngjallin emocione për vetdijen kombëtare, shkruan të poezi me vlerat e larta, që angazhohej për njerion ton dhe lirien e ti. Por në fushën e letërsies ishte poet subtil dhe shumë i dashur i poezies për fëmi. I nderuar akademik, profesor Mark Krasniqi, më lejoni që në emër të studentëve t'ju shpreh mirënjohjen ton të thellë që ftesës sonë jeni përgjigjur pozitivisht. Gjej rastin e veçantë që të falenderoj për bashkëpunimin konsulatën e Republikës Kosovës në Frankfurt si dhe lidhjen shqiptare në botë. Që prej 3 vjetësh, që prej themelimit të shoqatës sonë, bashkëpunimi me konsulatën e Republikës Kosovës ka qenë i ngushtë. Ne kemi organizuar një sërë aktivitetesh kulturore dhe shkencore. Por për ne, si shoqatë studentore, sot është një ditë e madhe dhe ditë e veçantë, pasi në sallë kemi njeriu në madh të letrave shqipe, akademikun e madh Mark Krasniqin.
lidhur me rëfimit e librit të akademik Mark Krasniqit, kujtime e përjetime, para dashamirëve të librit dhe miqve të autorit, referuan Milazim Llasaliu dhe Majun Smaili. Nuk e them këtë me përmendje të madhe, as për të larduar, për kundrazi, unë betëm borxhlin ndaj popullit shqiptar, ndaj Kosovës, para së gjithash, sepse intelektuali shqiptar ka për detyrë të shenjë, të punojë gjithë jetën me përkushtim për të mirën e dheut e tij, për realizimin e drejtave të tij sociale, humane, politike, kombëtare, për bashkimin kombëtar. Përpjekjet e mia për çështjen kombëtare kanë qenë modeste sepse koha ka qenë e vështirë dhe plot stuhi, thot akademik Mark Krasniqi më tutje. Se cili prej jush që do të shfletoj edhe kalim të librin kujtime e përjetime, do të bindet shumë shpet se autori këti libri, akademik Mark Krasniqi, ka qenë dhe mbetet bashkulltar, po edhe bashkreator i shumë proceseve shoqërore politike të shqiptarëve, kudo që janë në trojet etnike apo në diasporë. Duke qenë se që nga fëmija e hershme akademik Mark Krasniqi kishte ndjerë barën e padrejtësive që u bëheshin shqiptarëve në mbretërinë Jugoslave, ai bëri një beslidhje me veten që tërë jetën të punoj për përparimin e kombit shqiptar dhe këtë bes nuk e theu kur duke punuar më shumë përkushtim e nder për atdheun dhe për shqiptarin mbi 7 dekada. Në mënyrë që të kontribuon të sa më shumë për kombin atdheun, Mark Krasniqi nuk ju nda shkollës kur, i bindur se kështu mund të jetë më i dobishëm për emancipimin dhe përparimin e kombit, pikërisht në frymën e rilindasve tanë që vepronin në motën vetëm dritë e diturisë për para do të nashpjell. Shumë të rallë ishin ata shqiptarë që në vitin 1920 në kishin kryer gjimnazin ose që kishin studiuar në Padovë të Italisë letërsinë dhe kishin përfunduar fakultetin në Beograd në 1950, kurse kishin doktoruar në Ljubljan në 1960 si akademik Mark Krasniqi. Të shumë ta janë veprimtaritë akademik Mark Krasniqi të cilat do t'i gjeni në librin Kujtime përjetime. Bini bitë të Skënderbeut, t'ja kthejmë derin sotat dheut, ku shqiptar vetit i thot, për liri në kam të qohët sot. Mos në ndaj kisha zgjamia, se një zët në bashkë besojmë, jem të një gjaku si vlaznia, për liri pra bashkë punojmë. Në kujtimet që sjell ky libër, spikat gjithashtu diplomacia e zgjuar, e vendosur, e shkathët e akademikut Mark Krasniqi ndaj përpjekjeve tinzare të regjimit serb. Duke ruajtur stilin e këndshëm, po atë formë publicistiko-letrare me gjuhë të pasur, të rrjedhshme, plot kolorit e shprehje, profesor Marku sjell tek lexuesi kujtimet e hershme, edhe ato më të ngrohtat dhe më të bukurat, edhe ato më të hidhurat. Na sjell përpara kohën e represioneve dhe padrejtësive të mëdha. Pra, që në fillim i kushtohet studimit të thellë, duke nxjerrë në dritë të vërtetat e hidhura që i përjetoi populli shqiptar dhe vet autori, duke i vënë në dispozicion të mësimit nga historianët dhe njerëzit e thjeshtë në përgjithësi, sepse edhe gjuha e shkrimit është e kuptueshme nga të gjitha nivelet. Autori mbështetet në përvojën e hidhur e të pasur të popullit shqiptar, të fituar nga luftrat e shumta të së kaluarës kundër armiqve të kombit ton, babajnë të cilit e gjajmë vullnetar në çlirimin e Shkupit me 1912, si edhe në mbrojtje të trojeve shqiptare, sa herë që malazezet nisëshin për të pushtuar tokat tona. Por, autori nuk harron të shprehë edhe virtytin dhe moralin e lartë të luftetarit shqiptar të asaj kohe, të cilit edhe kur nuk ishin me qka të ushqeshin, nuk plashkisnin. Shumë nga këto të dhëna, se si libri urojtë në përgojdhënat e poplit, e të cilat disa prej tyre i kisha dëgjuar shpesh në përodat e lugut të Leshanit e të Dugagjinit. Spektri i aktivitetit njerëzor, i rivizuar nga të bemat e profesor Mark Krasniqit, përfshin të gjithë ciklin e jetës nga lindja deri në moshën 90 vjeçare. Ai duke prezantuar jetën e vet, paraqet jetën e popullit. Përmes tregimeve të pasqyruara në librin Kujtime dhe përjetime, lexuesit vetvetiu do t'i shfaqet metafora njeriut guri, i cili është në gjendje të imponojë në mënyrë stoike të gjitha vështërsitë në mbrojtje të burrërisë dhe identitetit tonë si këmb. Pra,
Këtu shfaqet raporti midis arsyes dhe ndjenjes morale që në esencë të gjitha ngjarjet përmblidhen tek problemi morale kombëtar të një periudhe 90 vjeçare. Kje e poshtë numet pa të shkel armiku, të patën grabitur si zanë që ishe, gjithë guximtare zemër që liku, nderin mbi të gjitha gjithmonë kishe. Prangat e ndyta nduart gruas visnike, kurora therash mbi kryet mbretreshes, me gjak mbulue trupin prej dorës satanike, por asni ofsham si dul burneshes. Ti bi ma e mira e nans shqiptare, ngjitënd ushqeshe sokola malit, cilët si kur moti me bez bujare, për nanën shkriheshin si i përket djali. Për veprimtarin e ti shkencore, letrare dhe patriotike, Akademik Mark Krasniqi mori disa dhurata e mirënjohje nga mërgimtarët. Vlera në është më modhe e kësti libri është se ajo është historia e jonë, historia e popullit shqiptar në prangat e Jugoslavis krajlit. Edhe masole edhe të marshalit, me thonë drejtë. Unë e kom qenë, do më thonë, natë, kom jetu e natë kohë, kur Jugoslavia e Karagjordjevizve nuk ka lejuë asë një shkollë shqipe, asë një libër shqipe. Unë për veti asë një ditë nuk kom su shkollë shqipe, por e kom dash gjithmonë gjuhën që e do në gjë shqiptarë dhe nga libra të mëson njeri gjithë shka. Në vitin 1941 u shkatru Jugoslavia, unë e isha atëre në Prizren edhe për të dhënë maturën. Gjimnozi ka qenë 8 vjetë në të kohë, shkolla filore 4, për një shqiptarët ka qenë 5 shpeshere, se u deshe të mësojmë gjuhën. Atërë ka qenë një entuziasm i hatashëm në Kosovë edhe gjithë ato viset ku gjithat ju bashkunë Shqipërisë atërë. Ashtë e vërtetë se dhe Shqipëria dhe këto viset kanë qenë të kupurë nga Italia dhe nga Gjermania. Mirë po, atërë ishte lufta edhe asë Gjerman të asë Italian nuk interesoshin fort mu përzijen punë tona, i lirun shkollat, i lirun pushtetin, gjitha do më thonë administrata dhe bërë shkolla Shqipe, kështu që njerëzit thoshin sa ishin në ropëni të Jugoslavis, edhe dreshi Ledvi besënua këtu, vetëm shkau më në uhjek qafe. Në të kohë, bëhëshe gjithë ditë në rrugë të Prizrenit, se unë Prizrenit shatër, po thëmë halan nëzansë sa pa të marë, po thëmë diplomën e maturës, u bëhëshe manifestime të atashme, të të rejastit, të të arsyshme. Mirë po populli nuk dinte asë guzon të me ditë kong patriotike, kong atëtare, për me kluëm, se konga është ajo që në japë gëzimin edhe lëvdoj, atmosferin lëvdoj, alëmon. Edhe unë filova atër të ishtuj disa vjesha. Një argentar ka qenë duke taj,
një qimë mjeda, a im një mund të mua për punë të këtyne melodive. Ta t'i shkruj fjallë si mas kësaj melodije që e disha dhune, disa kanë popullore, disa ishe Sloveni, disa Macedone melodi, po ishe të mira. Kështu që i patashtu o mas lemurë të kuqezi, e tjera Kosovës, e Adheut, e Liris, e gjitha ato i fillon me kluhe. Ka qenë i njoftu edhe sot është i njoftu në duhoni i Shkodrës. Në ditë u liruën, pason u bashku Kosovë me Shqiprin, edhe tregtia u zhvilluë atje dhe gjitha tjera mardhonje, edhe fabrika e duhoni i Shkodrës e kish qitë një kuti me cigare, 20 cigare aty, po kutia e bukur e kartonit bardh, e kur i hapse atë kuti, aty shkruan të në kapakur e kutis brenda. A dhe tarë t'in e kosh, pici mare të rabosh. Po. Unë po të qefë të banë a dhe tarë, se ishte letë mu do këmë mu bo a dhe tarë, do këmë i duhanë, edhe e bleve një pa që i duhanë. Po, mirë po sa kalla atë asë e neza, gati mjëti kolli. Po, me të patë, edhe e falë e njënit aty si kishë mustakët edhe kapuqin e bardhë. Në kokë le të pjenë aje, që duhoni është simboli burris dikur ka qenë. Edhe vetë meta po bua datarë, sot e kësa dite. Meta edhe po u bartua sepse isha në streltë, streltë që është a fërpesh, në katoni madhë. Gjithë jënë të kastisër, mos e 300 shtepi. Edhe mu më qënë sekretarë atër, 1943, po sa u ktheja për Italië. Edhe ishte mbledhja e parë këshiltarëve të katunëve aty në zyret komunës, ishte edhe Ramazan, verë. Atë filluin me qeshë diska atje në fund të salës, e ishte një në punës aty prej vendit, një burri mirë, një rrëshit zeqa, edhe aji filluin me qërtu atje, kur i thash rrëti se merë një veshë në me ta. I pyti pëse po qeshëni, ka dhona, tregona. Atër u qurë njënë i tha, këj plako tha po fletë disa budalache, tha, po qeshëm i ta. Atër u qurë i plako vetë. Tha, bullë djali mirë të kohë zëti sekretari, por më zë më keshë që nuk është turkë si na. Këj i rëshiti o për deshti me këndërstuve. Tha, shërisa dhe unë e merë në veshë, edhe me këtore në merë në veshë. Tha, shjo, unë, se ju, jo më dhe unë e turkë, se ju kur njënë nuk jeni turkë. Zjas, këri kur për një dhe shtë një rrështë. Gjemi gjithë shqiptarë dhe si une, se ju, një zëtë besoju, pëthas prindë të mi jonë katolikë, edhe une si mas prindë dhe ju më dhe une me ta, dhe kështu u gjemi, këri me shqiptarë, se shqiptaria është gjoja më më dhe mi gjitha zonat tjera. Lidhur me autorin dhe librin Kujtime për Hetime, nga të pranishmit morëm disa prononcime. Zonja Gërvala, ju sot prezentuat në këte manifestim letrar. Si vlerësoni, çfarë mund thuani për akademikun Krasniqi dhe veprën e tij të fundit? Më vjen shumë mirë që qillova në këtë përvjetor këtë njerit kaq të madh. Një njeri i cili ka një histori shumë të gjatë, një patriot me vite e vite. Edhe më vjen mirë gjithashtu që këtu në Gjermani ju organizoni kësi manifestimesh për ta njerës ka që të mlaj. Unë e kam jetu këtu ju edini edhe edini për para ku marë pjesë në shumë veprimtari, por kjo organizimi sodit mua më shkënaqi shumë e më habiti. Unë e kam bojë edhe veprat e Jusufit edhe së shpejti, dhe ta bojë edhe promovimin e librave të Jusufit këtu në Gjermani. Besoj me juve bashkë. A mund të kujtoni ndonjërën për veprat të para të Akademi Krasniqi?
nuk, ti, nuk kini si ti veçoni veprat e ti, se cila vepre ti është ma e mirë se tjetra. Nuk do ta veçoja asni vepre tina veç, sepse ato nuk ndahen. Zotri Gjokaj, ju sot prezentuat në një manifestim me rastin e promovimit të librit më të ri të Akademik Krasniqit. Ju Akademik Krasniqin e njihni edhe më herët. Çfarë keni për të thënë për Mark Krasniqin si akademik dhe si shkrimtar? Mark Krasniqin e njoh, që është me 64-ën. Kur kom ardhur parën herë si profesor në shkollën e lartë pedagogjike të shkollës të artit, atëherë jam njoftuar me Mark Krasniqin edhe ishte në atë kohë shumë aktual si intelektual i njoftur në Kosovë dhe në shqiptarizmi. Mark Krasniqin gjithmonë, për Mark Krasniqin gjithmonë kom pas besim shumë të madh se ishte me të vërtet një shqiptar i madh, një shkrimtar shumë interesant, edhe duket se Kosova pa Mark Krasniqin ki me pas një munges. Për këtë arsye, edhe kom ardhë me nëru Mark Krasniqin për librin e fundit që e ka shkru mundet me qenë sasht i fundit, por se është një libër shumë interesant, për shembull tregimet dhe sam vetëm titulli saj flet shumë. Për këtë arsye, jam shumë edhe i knaqën që shqiptarë tanë, diasporë, kanë në së Mark Krasniqin si një njëri shumë të madhë shqiptar që ka punua për shqiptarizmin tonë shumë. Jam dje shumë mirë, kisha privilegjin që një njëri u ka shtë madhë t'i dhrojnë një buqet lullësh. Nuk ishte dhurate madhe, po vjen nga zemra dhe nga studentët që jemi këtu në Frankfurt dhe unë djeva shumë mirë. A ke lexuar diçka nga profesori? Deri tash kam lexuar vetëm një vepër, Posta e porositur, dhe patjetër që do ta lexoj edhe veprën e tij të ri, të cilën e promovoi sot këtu. Si e vlerësoni ju këtë prezantim të veprës letrare të akademikut nga Kosova? Ndoshta ky është ndër aktivitetet më të qelluara që është përzgjedhur qoftë nga lidhja shkrimtare në botë me zotin Sebastian Noiçi, qoftë nga profesia konsulore e Kosovës në Frankfurt. Mark Krasniqi është një histori e gjallë atij popullit, e këtij popullit. Ai në gjithë jetën e tij afronisht shkollore. I kushtoi adheut popullit të tij dhe është pësuese nga figurat e gjalla kupol e shqiptarisë. Zotri Zeqiraj, ju i përkisni generatës brezit po thuaj të mënyrëshëm të pasluftës të njerëzve që janë shkolluar. Aja, mund të kujtoni do njërën nga përmbledhët e para të akademikën të Krasniqi? Profesor Krasniqi ka pas disa nga përmbledhjet me poezi, një nga to është porosia e Posta e porositur, që ne atëherët e kishim, si thosh, të ditës të kohës, sepse të profesor Krasniqi në veçantia e poezive të ti kanë qenë thëllësisht patriotike, dhe në ato kushte që ishte te pra randë, aty i lexoj edhe në mes të rjeshtave, prandaj ka qenë edhe nga poetët e adhuruar, prandaj nga ato ka pasë disa prej tyre të futur edhe në librat të shkollore, me gjithë se librat shkollore jenë përkujdesur mjaft që të jenë nga më të butat dhe jo ato që mund përqeshin ma shumë që kishin në anca kontare që regjimi i konsideron të rrezikshme. Ju një pjesë jetës që keni kaluar edhe në Shqipëri, sa ka qenë prezent shkrimi, poezia e Akademik Krasniqit në planet shkollore atje? Zakonisht në Shqipëri vonë ka filluar në krasimin Kosovë, qëfarë mori, për shemull, për të marrin das me kadares ma parë është botuar si liber në Kosovë, së sa në Shqipëri. E të tjera, e ishte imponuese, ishte një disproporcion nga botimet e kryuzve në Shqipëri, në Kosovë,
ndërsa në Shqipëri botoheshin me pikatore, edhe me një përzgjedhje, do sa isha nga një herit si pas orekseve të regjimit, shtu, edhe kanë lanë për të dëshiruar. Profesor Marko ka qenë njëri i ndëruar, gjithere, fort i ndëruar në Shqipëri. Ma sa kanë mund njërë të më informu, sepse informimi ka qenë tepër, tepër i pakët. Malësia, tropoja, kuksi që kanë dëgjuar, ata kanë qenë shumë të informuar. Por, gjithë shka duhet i thështë më parë partia, pastaj populli. Edhe nga kjo, ka pasë një perde të hekurt. Markasniqi në Shqipëri është fort i njohur, sidomos në vitet në 90-ta, me qëndrimet e tia, pastaj me botimet në revistat shkencore dhe të Shqipërisë. Me gjithë edhe më parë, ka pasë disa botime geografike, etnografike, për jo në masën që meriton të profesor Krasniqi. Unë sot, tisha i masë a Skënderbeu, ndihem shumë i vogël për hir të respektit akademik Krasniqit, një ikon të gjithë shqiptarëve. Librin e tij në të fundit e kam lexuar me vëmendje, do të thotë gjitha veprat e tij në e kam një bibliotekë të vogël, por prin librat e akademikut të nderuar. Unë gjatë jetës ime kam shumë për të thonë me orë tëra me jetën dhe veprën e akademikit, se për 17 vite kom qenë një prej bashkëpunëtorëve më të ngushtë të akademikut, kur ishte kryetari i Partisë Shqiptare Demokristiane në Kosovë. Në kohën e arkitektit të pavarësisë së Kosovës, doktor Ibrahim Rogoves, i cili ka qenë një prej miqve, shokve dhe bashkëpunëtorëve më të mirë të Rogoves gjatë asaj kohe. Ndërsa sot, profesori ka 3 vite që është ka dhënë me vetë dëshirë dorëheqje nga partia, unë këto më së pari e prezentoj si një njeri shumë të madhë dhe e adhuroj si intelektual, shkrimtar, gjitha ato, por një më të mbetet në veprimtarin time dhe jetën time mbetet bashkëpunimi 17 vjeçar me profesor Marko. Si vlerësoni ju veprën e fundit të Krasniqit? Po shiqoni, vepra e fundit profesor Mark Krasniqit është një prej veprave më interesante për gjitha veprat. Dhe aty i përcakton përkujtimet, takimet dhë zhvillimet. Profesor Mark në Gjermani ka ndajt shumë. Dhe profesor Mark i mu më vjen shumë mirë dhe është një kënaqësi e veçantë që i prezenton miqtë vetë gjermanë që i kemë bashkëpunuar. Prezenton Mihail Glosin, Rudolf Kaff, Josef Fista, të gjithë kanë pozita të larta në institucionet gjermane. Profesor Mark në zgjedhjen e fundit të kuvendit Angela Merkel ja ka thënë një urim për arsye se profesor Mark 2 vite më parë ja kishte dërguar një argim. Dhe vepra fundit i paraqet të gjitha ato lëvizjet e profesor Markut. Profesor Mark është njëri që me pendë në dorë gjitha institucionet dhe ndërkombëtare ku ishin vendimarrëse për çështjen e Kosovës, tu e përfshi Vienën, Bonin, Berlinin, Kopenhagen, Parisin, Londonin, New Yorkën dhe Austrinë e Lartë, do të thotë profesor Mark ishte aty dhe kërkonte drejtësi për Kosovën dhe Liri. Si ke emrin ti? Abetare. Abetare, ti ke dhuruar akademikut një burqet me piktura që ke kryuar ti. Si e njëhë ti akademikun? Normal, se kom një vëtëq, për sot ma ka kalzu nana edhe tani ja kom ja u fata o pikturën. Që sa vjetë ke fillu për me pikturu? Me 2 vjeqë. Faleminderit. Zotri Beqiri, këtu sot u promovua libri i Mark Krasniqit. Si e vlerësoni ju personalitetin e akademiku ton, por edhe e librin e fundit të ti? Pikë se parë një për një intervjist shkurt, është kohë shumë i shkurt, e pare që me analizua po me dha një mendim për profesor Mark Krasniqin. Për veprën vetë, për punën e vetë, profesor Mark Krasniqin, s'kem nevojë na tjetë me dha mendime, sepse a e ka verifiku me punën e vetë, me jetën e vetë, me shkrimet e veta, me kontributin e vetë, kontributin për shqiptarizmin e përgjithësi. Ky takim i sotit është i mirë se ardhën për ne që nuk jemi në Kosovë, sepse është një rast i tubimit së pari të shqiptarëve në Gjermani, konkretisht sot, dhe e dyta është që i bëhet rasti që njerëzit të kenë mundësi ta lexojnë një libër. Unë vetëm më preferoj gjithë shqiptarëve, kudo që janë, mirë është me lexuar librin e profesorit
Mark Krasniqit, sepse është një histori 100 vjeçare. Ai po na jep një dhuratë të çmueshme si popull dhe ne gjithë këtë çka ka përshkruar në 100, po them gati 100 vitet e jetës dhe veprimtarisë së vet. Un besoj dhe shpresoj shumë se është një udhërrëfys i mirë për gjeneratat e ardhshme se si duhet zhvillohen në 100-200 vitet e ardhshme. Ka shumë elemente që njeri i mëson nga ky libër. Dhe unë më i veç me uru profesor Mark Krasniqi që në këtë mosh i është përveç përsëri punës edhe i ka shkru kujtimet e veta dhe përjetimet e veta në një mosh 9 vjeçare ku një pjesë tërmuese e gjeneratës tina ma nuk janë në jetë apo dhe tjerë që janë në jetë po praktikisht nuk merë ma me shkrimi dhe me lezime. Kjo është një vepre shumë e qmushme, po ma e qmushme është vetë jeta e profesor Markut. Zotri Krasniqi, se keni ndi vetën sot në mesin e mërgjimtarëve? Unë sot e kom ndi vetën një njërë zakonisht mirë. Me që se jom lodhë se dje kom pas gjithashtu një rrugë në për Kosovë, e sot u deshtë shumë heret më këtë me ardhë në Frankfurt. Por, kërë i pashtë se sala ishte më shplot, njërë shumë kurështarë dhe shumë disiplinumë, edhe me gjdo fuqit tyne menore e për cilin gjdo fjallë që i folin recenzent edhe njerëzit tjerë aty me atë rast. Kështu që unë që është tash edhe tash me këtë rast e falenderoj diasporin për këtë pritjet, për zemërt që më bëndë sonte. Ju keni qenë disa herë edhe për para, para luftës mesin e mërgjimtarve, por sot ishte një rast tjetër. Po, unë kom qenë shumë herë në diaspor, ma shumë të në Gjermani, se e kem pas këtu degë të partijës i kem pas, unë kom qenë kryetari Partijë Demokristiane, Shqiptare Demokristiane, 16 vjetë. Kështu që atërë ka qenë qashtja kombëtare shumë aktuale, dhe më thonë ajo është edhe sot, por unë e kom ardhë këtu për me folë, për edhe me ndije dhe me një mua dhe me ju informuar për Kosovën. Jo për partijën shumë pak, me thonë drejtë, sepse partija për mua do të shërbej dikujtë. Jo dikujtë, po adheut e qashtës kombëtare. Pra ndaj kom ardhë shpeshe e këtu, jam kontaktuar me njerëz të ndryshëm në diaspor, këtu edhe në Zvicërë, në Austrijë, gjithka. Ma dje edhe në Australi, kom qenë me 1994. Mërgjimtarët pak lexojnë. Mirë po, kjo gjenerata e re që tashmë jeton dhe punon këtu në Gjermani, lexon më shumë dhe me siguri se ka lexuar pjesa e madhe tyre dhe librin tuaj, librat e para, por edhe librin që tani e keni botuar. Cili është mesazhi juaj për lexuesin në Mërgat? Po, ky mesazh i imi do të ishte më para drejtuar lexuesve nën thojza që i kemi në Kosovë, cilët janë shumë, nuk janë një numër si më thonë njeri me qenë i knaqën me ta. Libra kemi tash sa dush, libra tanë dhe të përkëtyme këndaj, por lexues pak në realitet këto mjetet të reja elektroteknike, kompjuteri, këto e-maili, që ka pojdi une këto zona, si nuk i njohë une bashkë sot si duhet, edhe ato e bojnë dvetën, do më thonë shtypi, metet dhe libri, metet disi si në hije, sepse njerëzit jonë para televizorit gjithë kohës lirë. E kështu libri ju duket një gjo e rëndë. A mund të hedhni një veshtrim ndërmjet librit Posta e Porositur dhe librit Kujtime e Përjetime? Për Posta e Porositur të shkru moti e jo, moti, shumë moti. Jënë botu, o botu një 13 herë o botu. Bilit është o botu dhe në gjuhën franceze. Para një dy jave isha dhe në mund, Paris isha, u promovu e aji përkëthim, edhe se i kanë përkëthuj atje në Paris, edhe aji, do më thonë, e mërë edhe një hapsir të lezuzve të huj. Tash mu nuk e bënë shumë për ty, pja e më thonë drejtë, se njësoj atjo. Por bënë për ty, pja si bota franceze, do më thonë lezuzi francez, e shef se edhe në shqiptar, edhe shqiptar të kanë diqka. Nuk po thomë si është në i vlerë madhe, kjo po se aprositun, por diqka është. Edhe për ne, do më thonë, për afirmimin e Kosovës, unë
jo mi knaqën si është votue edhe në gjuhën franceze. Por dallimi është se kjo është për nxënës, është për fëmijë, libri i fëmijëve, që ju ka qenë, kjo libri ka qenë shumë kohë dhe lekturë e obligueshme në shkollat tona, por e paternale të udhme e paternale dhe mësëllë edhe këta tanë nuk kanë përfil si me futë si lekturë shkollore, por o zbotua, po thëmë, 13 herë o zbotua dheri tash, edhe fëmijë tane kanë pasë në dorë. Kurse diferenca me s'yne është shumë e madhe, sepse kjo libri që u formua tash, u përërua sot, është biografia ime, por në realitet kjo biografia edhe kjo libër nuk është e imi asë vetëm, por është biografia e gjenjës shqiptarve në Jugoslavijin prej dherë Kara Gjorgjevicve, se unë e jo mi vitis 1920, kështu që më kara puna me më shkollua vetëm në gjuhën sërbe, por ajo gjuhën sërbe ka qenë e obligueshme, do më thonë shkollimi s'ka pas atër mundësi, mundësi ka pas, po s'ka, nuk është leju shkollimi në gjuhën tonë, kohën e Jugoslavisë. Kështu që vetëm kur me 1941 ka fillu këtu shkolla edhe letërsia Shqipe në Kosovë, edhe në vise tjera shqiptare në troje tona këtu, për jashta kufive të Shqipërisë, edhe tash kemi më rejë një shkollë, shumë të marzë, dhe unë e kom shkru këtë, ato kom shkru për fmi, e këta kom shkru për njerë që janë të rejtun edhe që do në me ditë në shka, për të kaluar në tonë, jo për timin, se nuk është jeta një njeriut, nuk është asë interesante, po është jeta e një populli shumë interesante dhe shumë e nevojshme për cilët edhe dihet që kemi vujte, që kemi punuje, që ka ishtë dashtë me punuje e që ka mund të punojme. Profesor, ju falemderit për këtë bisedë. Falemderit edhe ju uroj punë të marë. Cilat ishin e cejakët për organizimin e promovimit të librit të akademikut? Për akademik Mark Krasniqin, kemi ndirë një obligim moral, një obligim kombëtar, një obligim shoqënor, që të bëjmë promovimin e librit të ti, të fundit të botuar, që mund të jetë, mos jetë i fundit, se ky autor mund të na dhuroj edhe ndo një libër tjetër. Ky 13 tituj të librave që i ka botu, që ne i ka dhuru njeve prej atyne me poezi, me vjersha për fëmi, libra shkencor, libra artistik, edhe këte një jetën e vetë që e ka prezentu, a e ka bëllë një vepër tjetër shumë të madhe, që nuk e ka në literaturën e ti që nuk figuron askon, që është tatorja Skënderbeu që e ka për unë Prishtinë, edhe ne kemi ndi obligim, Konsulata Republikës Kosovës, në bashkëpunim me lidhen shqiptare në botë, edhe me shoqatën e studentëve shqiptarë në Frankfurt, Arbëria, që të bëjmë promovimin e këtij libri. Kemi punu disa muaj për me organizu këtë manifestim, edhe me këtë që e patë dhjo, mendoj që kemi bo një punë të mirë, edhe kanë marë pjesë njerëz mjaftë prej anëve të ndryshme të Gjermanisë, edhe jemi shumë të knaqën me atë, sidomos knaqësia jona është më e madhe se profesori akademiku gjeografi etnologu edhe akademiku i njohur Mark Krasniqi është me shëndet shumë mirë, në moshën gati 93 vjeçare, edhe ishte një knaqësi shumë e madhe për gjithë bashkëdhjetarët që janë tojnë në Gjermani që morën pjesë në këtë manifestim. Dhe në rrugët ku kam ecu, s'do vjet kolla ime fat. Mbi varin tim do riheshtur një qiparis si murgin gra. Po kur dhe jesh mërzitur shumë me raft të librave ko, atje i fshehur do t'je mund në ndo një varga po një shkron. Manifestimin kulturor, letrar e begatuan me pikat e zgjedhura Adelina Ushaku Hashani, pianiste, dhe Driton Gashi me gitarë.
Shikosë të nderuar, ishte kjo tema që kishim përgatitur për këtë edicion. Shpresojmë se keni ngelur të kënaqur. Ju përshëndes dhe miru pafshim në emisionin e ardhshëm.